Kryetari Amerikan I shtetit John Kerry tha në një takim me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov në Washington se bisedimet janë më të rëndësishme se sa momentet e mosmarrveshjeve mes dy vendeve. Ai tha se është e rëndësishme që dy vendet të arrijnë përparim për sa I përket mbrojtjes nga raketat dhe çështjet e tjera strategjike. Një kompani që ofron emailet të koduara në Shtetet e Bashkuara, e cila mendohet jetë përdorur nga ish kontraktuesi I agjencive të zbulimit Edward Snowden, njoftoi se ka ndërprer këtë shërbim, me sa duket për shkak të trysnive nga qeveria. Prokurorët federal amerikan akuzuan dy persona se janë përpjekur për të siguruar mbështetje për Al-Qaidën dhe dy grupe militante të lidhura me të. Një zjarr I madh që po përhapet me shpejtësi në Kalifornin e Jugut, duke detyruar rreth 1500 njerëz të largohen.